Jemi këtyre në studio, Ermal Frasheri, është studiues pranë Qendrës për Zhvillim Ndërkombëtar në Universitetin e Harvardit. Do lexoj diçka, një paragraf të shkurtër për të kuptuar më saktë se me kë jemi në studio. Ermali ka përfunduar doktoraturën dhe studimet postdoktorale në Harvard Law School, ku është specializuar në marrëdhënie që ka ligji me zhvillimin social-ekonomik, të drejtën ndërkombëtare dhe integrimin evropian. Ai është autori i disa studimeve mbi marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, të drejtën ndërkombëtare, shërbimet financiare dhe reformën ligjore në Shqipëri. Përpara se të fillonte studimet në Harvard në gusht të 2004, Ermali ka qenë Fulbright Scholar në Washington DC. Ai ka dhënë mësim disa universitete në Amerikë, përfshirë Harvardin, Denver University, Babson College dhe New England Law School. Ermali, ne kemi në studio, mirëmëngjes, mirëseerdhe. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Ne pranojmë ftesën. Po, kënaqësi është time. Çfarë bën ti me gjithë këto gjëra që jeni në Tiranë tash se ne mundoni, ne u them. Ne mundo, don, Harvard ka një projekt në qeverinë shqiptare, nëpërmjet së cilës është duke dhënë këshilla për zhvillim ekonomik dhe social. Mirë po, ne si jemi thjesht në rolin e këshilldhënësit, ne gjithashtu ndihmojmë qeverinë shqiptare për të zbatuar këtë ide. Dhe strategjia e saj për sa i përket zhvillimit ekonomik. Kur thoni vjen mirë që ke qenë në Shqipëri dhe s'ke ikur akoma me vrap. Jo, kur thoni qeverinë shqiptare konkretisht me Ministrinë e Ekonomisë. Domthon projekti përfshin disa institucione, ne kemi një marrëdhënie të afërt dhe të ngushtë me zyrën e kryeministrit, po kështu me Ministrinë e Ekonomisë, Bujqësisë, Financave dhe Ministrinë e Jashtme. Domthon janë disa institucione me të cilat ne bashkunojmë. Dua të ndalem në çështje konkrete për ato çka do të zhvillojmë dhe këtë bisedë. Mbledhja e qeverisë Shqipërisë dhe asaj të Kosovës u finalizua me nënshkrimin e disa marrëveshjeve. Por a ka mundësi konkrete që duhen shfrytzuar në fakt dhe që nuk e kemi bërë deri tani? Shumë faleminderit për pyetjen. Mundësitë janë në fakt të mëdha dhe ka shumë potencial për ta shfrytzuar, sidomos kur bie llafi për marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Kosovës. Domethënë, mund të jap pak kontekst për situatën në cilën gjendet Shqipëria në aspektin tregtar dhe ekonomik dhe për të thënë përteksuar më tepër që sa mundsi ka për të thelluar marrëveshje. Ka gjithë liga ose skeptik që thon për shembull që janë dy popujt të vegjël, sa do jetë, sa do të mundohen shkëmbimi tregtar nuk është aq i madh. Po, ka vërtet mundsi? Shiko, fakti që janë dy vende të vogla do thotë që këto s'kan asnjë mundsi. Edhe s'duhet bëjnë gjë, do fakti që janë vende të vogla do thotë që këto të bien në dëshpërim dhe depresion që ora s'kem çfarë bëjmë, domethënë nuk është fatalitet, domethënë përkundrazi, duke qenë se janë vendet të vogla kanë më shumë mundësi, kanë edhe më tepër detyrim për të bashkëpunuar me njëra tjetrën. Për shembull, për sa i përket fushës së ekonomisë, këtu mundësitë janë të mëdha, domethënë nëse deri tani ka një perceptim që duke qenë se është i njëjti grup etnik, kanë nga dy anët e kufirit, gjërat janë domethënë të normalizuar, s'ka asnjë problem, por në fakt ka disa probleme strukturore për të cilat është mirë që të sheshohen. Një pjesë e marrëveshjeve që u firmosën të hënën ka të bëjë pikërisht me këtë që heqin e le të themi atyre që quhen detyrime administrative në dy anët e kufirit, të cilat shpeshherë pengojnë zhvillimin e tregtisë ose thellimin e saj. Kur thoni ka disnivele strukturore, do të thotë që atje ka tjetër nivel taksash, tu ka tjetër nivel taksash, paguhet dy fish për atë që sjell mall nga andej apo për ne që shkojmë në krahun tjetër të, konkretisht. Taksat janë një pjesë, domethënë ndryshimi i përqindjes së taksave. Mirë, por nuk është thjesht çështja e taksat, janë tepër këto detyrime që vijnë nga rregullore të ndryshme për standardet, certifikatat, rregullat teknike që shpeshherë pengojnë tregtimin ndër dy vendeve. Domethënë, mund të marrim një rast të tillë, do të thotë një investor, qoftë i huaj, qoftë vendas, do të eksportosh mallra nga Shqipëria në Kosovë, çfarë detyrime ke? Domthonë përveç atyre që quhen tarifa doganore që paguhen në kufi, domthonë është doganimet. Kështu që në këtë kontekst ne po bëjmë sa të mundur që domthonë gjithë investorët, si të huaj qoftë dhe brendas, tregtarët, mos kanë detyrim që të përballen me dy lloje rregulloresh, domosdoshmë si shqiptare, po kështu dhe kosovare. Rregulloria tjetër një, pra, për të caktuar të kemi një rregullore të vetme. Ose të ketë harmonizim, ose të ketë harmonizim të rregullorave, ose të ketë njëje të reciproke, ose të ketë referim dhe standardeve ndërkombëtare. E ka Shqipëria apo Kosova me vende të tjera këtë gjë? Apo po përpiqemi, është një novum. Po përpiqemi ta bëjmë me Kosovën për të parë pastaj si funksionon. Shikoj, domthonë, paradoksi është ky, domthonë, që nëse Shqipëria është aktor në skenën globale, domthonë, në skenën globale të tregtisë dhe ekonomisë, dhe për shembull me Bashkimin Evropian, Shqipëria ka një marrëveshje të tregtisë lirë, e cila nuk është thjesht për tregti marrësh, por aty përfshin shërbimet, lëvizjen e njerëzve, kapitalet, ka dialog politik.
Domethënë është një marrëveshje që është shumë komplekse, edhe shumë detyruese, si për Shqipërin, po kështu edhe për Perëndimin e Bashkimit Evropian. Në raport me Kosovën, paradoksi është që nëse Shqipëria ka një marrëveshje të tillë me Bashkimin Evropian, akoma s'ka një marrëveshje kaq të thellë me Kosovën. Ndaj edhe këto instrumente që u miratuan të hënën, synojnë drejt plotësimit të këtij kuadri rregullator midis dy vendeve. Okay. Biznesi ka kërkesat e veta, të cilat duhen pranuar që janë direkte, janë konkrete, janë të qarta. Asa ta vetë nuk pretendojnë që gjitha kërkesat e tyre të merren në konsiderat, por a janë dëgjuar të paktën dhe a janë reflektuar kërkesat e tyre në këto marrëveshje të cilat janë ushkruar? Shumë bëhet shumë qejfi që ngrihni këtë pyetje. Për mendimin tim është shumë e rëndësishme që biznesi si shqiptar, si kosovar të bashkunohen fort me njëri tjetrin, po kështu të dalim me rekomandime ndaj dy qeverive. Domethënë, kështu që ky bashkëpunim midis bizneseve dhe qeverisë duhet forcuar më tepër. Domethënë, është na u mendoj që është një aset I shtuar si për qeverinë, po kështu edhe për biznesin që të bashkunohen me njëri tjetrin, të flasin, të shkëmbejnë rekomandime, po kështu dhe të identifikojnë ku janë këto bariera ose pengesa për sa përket trajtimit të dy vendeve. Po për ju që jeni si grup, që jeni grup pjesë e grupeve të punës, I thrisni, I dëgjoni bizneset, se kam përshtypjen që dalin media e bëna deklaratën, po me ju a bisedojnë konkretisht, domethënë se është ndryshe ta shohësh në teori, po ndryshe ai që e prek me makinat e tij apo me maunet e tij, se kështu është koncepti doganës. U bllokova në kufi, ngela atje, jemi në këto faza kam përshtypjen. Ashtu, shko, personalisht vet kam takuar shumë biznesmen, për cilët I kam pyetur për problemet e tyre që kanë të bëjnë me tregtin ose me eksportet, importet, si nda Kosovës, po kështu edhe nda vendeve të tjera. Për të marrë më tepër informacion se qa vërstësisht ndeshin ata personalisht, kur kanë të bëjnë me lëvizjen e madrave apo të shërbimeve. Kështu që dhe ky bashkë, do më si kam bërë unë, po kështu kam bërë dhe kolegët të tjerë që punojnë pranë qeverisë shqiptare. Ka një bashkëpunim edhe ndjeni një lloj ndjenje nacionaliste patriotike them, sepse kam përshtypjen që ne themi për shkak të nacionalizmit dhe patriotizmit që na karakterizon sidomos pjesën e Kosovës, po edhe ne, nuk mendemi pas, themi të konsumojmë shqip, konsumojmë shqip se të bllokojmë produktet serbe sepse po na mbyt produkti serb. Po problemi është që ky produkt I serb mos ndoshta vërtet e ka gjetur rrugën është sipas standardeve, ka ndoshta standardet më të larta se tona. Dhe tarifa më të ulta, ndoshta edhe çmim më të ulta. Që është pyetja shumë e drejtë, domthonë ne s'duam që kur vemi blejmë aty nuk e kemi ndjenjë nacionalizmit, kemi të harxojmë sa më pak nga xhepi. Dhe sa më të marrim sa më shumë vërtet fare. Domthonë, shikoj, domthonë këtu s'ka të bëjë me një ndjenjë kështu pseudo patriotizmi. Ke parasysh që domthonë tani shikoj do të bëjmë çdo gjë shqiptare, domthonë se përndryshe domthonë prishet gjithë bota. Domthonë s'ka të bëjë ajo, domthonë. Domthonë ideja është që si këto dy ekonomi, shqiptar dhe kosovar të komplementojnë njëra tjetrën, edhe të krijojnë sinergji të tilla që të jenë të konkurrueshme në tregun global. Tani një ato metoda ose një pyetje që ngrihet është tani me çfarë metodash ose çfarë instrumentesh duhet të miratojmë që të arrim në atë pikë. Domethënë që ti bëjmë këto dy ekonomi vërtet të forta dhe konkurruese. Po kështu nga ana tjetër, duke qenë se këto janë vendet të vogla, këto përfitojnë nga bashkëpunimi ekonomik midis tyre. Po mirë. A pritet që të ketë heqje taksash apo tarifash doganore për Kosovën? Apo do të vazhdojë të trajtohet njësoj si gjithë vendet e tjera të rajonit? Për sa I përket tarifave doganore, një pjesë të madhe ato janë hequr tashmë. Sepse në Shqipëria, si Shqipëria, si Kosova, por kështu dhe vendet e tjera të rajonit janë pjesë të një marrëveshje tregtare të lirë që quhet CEFTA, e cila detyron vendet anëtare që të heqin tarifat doganore. Problemi më për një pjesë të mirë të madhrave. Problemi kryesor që ndron në ato që quhen bariera jo tarifore. Do më thonë, janë të gjitho sistemet regulatore që kanë që adaptojnë vëndet në mënyrë që dhe regulojnë, dhe temi, qarkullime me marave në tregun e brëndshëm. Shpesh herë këto detyrime të brëndshme, do më pengojnë të rektin midis dy vëndeve. Sepse, për shembull, këtë di, për marë prap një shembull të investori, dhe temi të uaj. Për shembull, është investori italian që do të vikëtë në Shqipëri, por ai nuk është interesuar thjesht të qarkullojë madhra në Shqipëri, do të qarkullojë madhra dhe në Kosovë, Aktualisht e përballet me dy lloj rregullash, domethënë, si rregullat shqiptare po ashtu edhe ato kosovare. Është e mirë që duke qenë se këto tregje janë të vogla, mos kanë të tilla barierash rregullatore. Ndaj edhe synojmë që këto lloj e themi detyrimesh administrative të shmangen një pjesë të mirë ose të mundshme. Cili është hapi kryesor që duhet hedhi qeveria jon ose edhe ajo kosovare në mënyrë që të ndjehet vërtet një lehtësim në marrëdhëniet, në shkëmbimet apo edhe në marrëdhëniet e biznesit mes dy vendeve. Dhe a ka një plan, mund të themi që nga maji apo nga qershori nuk do të jetë më një gjë e tillë dhe do të mund të kemi një lëvizje edhe më Patjetër, në fakt
qeveritë e dy vendeve kanë bërë goxha punë në këtë drejtim, duke filluar që vjet, po edhe këtë vit për të rritur ndjeshmërinë që çfarë problemesh ka, edhe çfarë metodash ose çfarë detyrimesh që lidhen dy qeverive për të zgjidhur këto probleme. Edhe një pjesë e marrëveshjeve që u firmosën të hënën ka të bëjë pikërisht me këtë idenë që ore çfarë të bëjmë për të bashkuar ekonomitë sa më shumë. Do me ekonomitë e dy vendeve kam, kam fjalën. Ndaj ekziston kjo ndjeshmërinë nga në qeverisë, unë do të përfitojnë ka rasti për të falenderuar kolegët e ministrisë të ekonomisë, bujqësisë, financave, zyrës kryeministrit për punën që kanë bërë në këtë drejtim. Domethënë kanë punuar shumë gjatë këtyre Për identifikimin e këtyre masave, po kështu domethënë këto instrumente që u miratuan të hënën pikërisht bën këtë që për një kohë të caktuar, le të themi brenda korrikut ose brenda këtij viti të identifikohen masat që duhen marrë për të shmangur këto detyrime, le të themi administrative apo rregullatore, se po përmend shpesh këto terma. Po janë terma artin që po marrë. A është bujësia një mundësi konkrete për të rritur shkëmbimet mes dy vendeve? Patjetër bujësia është një vend kryesor për sa I përket le të themi eksporteve apo produkteve shqiptare. Ndaj si e tillë është e mirë që të përfitojë sa më shumë nga këto lehtësira që po I krijojnë biznesit. Megjithatë, ka monopole, ka firma apo supermarket të cilat janë monopol dhe nuk lejojnë që bëhen pengesë për tregtin apo për supermarketin e dy vendeve. Jo, ekzistenca e monopoleve ose oligopoleve për domethënë në një kontekst në të cilin ekonomia është më zgjeruar dhe konkurenca e lirë funksionon drejt, atëherë ekzistenca e monopoleve ose oligopoleve fillon të rrezikohet, rrezohet. Ndaj, domethënë kjo është një arsye që pse ka rezistencë nga natyra? Domthonë rezistencë gjithmonë mund të ketë, domthonë këtu bëhet fjalë për ndryshime, domthonë le të themi raportesh. Se një monopolist dhe një oligopolist kanë përshtypjen që I kanë edhe mundësitë dhura për të bërë lobimin anë kundër për t'ju vënë juve barrierë si thua. Jo, domthonë ne kemi patur ndonjë rezistencë për sa I përket këtyre planeve, përkundrazi, domthonë nga ana biznesit ka patur gjithmonë një entuziazëm ose dëshirë për të forcuar bashkëpunimin midis dy vendeve. Ndaj, domthonë s'mund të them që domthonë po hasim një rezistencë me të cilën do të përballohemi. Kam përshtypjen që Shqipëria shikohet nga Kosova, sidomos nga biznesi kosovar, por edhe nga qeveria kosovare si vllai I madh, si ai vendi që duhet ta marrë më të voglin në shqetull, ti hedh krahun. Po e ka Shqipëria vërtet në kënd vështrimin tënd këtë mundësi ta marr këtë rol? Për shembull, u fol shumë kohë porti Shëngjini do të jepet Kosovës, do jepet Kosovës, po a I hyn punë vërtet porti Shëngjini Kosovës? Shko, do më, vlaj e madhë, vlaj e vogël. Këtu ka të bëjë me një partneritet me dy vëndeve, që respektojnë njëra tjetërin, do më njëri tjetërin, edhe qeverive respektive. Më zdo të thosha që, do më, detyrimi Shqipëria është vlaj e madhë, Kosova vlaj e vogël, apo anë asiltas, do më, se kush me inisiativën, kjo vartë nga konteksti I momentit. Ka të shështi që ata janë më të zhvilluar se sa ne dhe... Domethënë kurse lutem me pornëshën e Shëngjinit, do thosha këtë, domethënë. Jo, normalisht është shembull, po mund ta, po mund të masërosh për shembull. E ka nevojë Kosova ta përdor, për shembull ta përdor. Nëse bëhet fjalë për, le të themi, domethënë afrimin e dy ekonomive në drejt krijimit të një tregu të përbashkët, atëherë një nga komponentët kryesorë të kësaj, domethënë të këtij konteksti është edhe sigurimi I infrastrukturës së nevojshme për të intensifikuar shkëmbimet tregtare. Ndaj pasja e një porti apo pasja e aksesit në port, mendoj që do ndihmonte shumë drejt rritjes tregtisë midis dy vendeve. Unë dua të ndalem në diçka konkrete për ta kuptuar unë, po ndoshta edhe një pjesë e qytetarëve akoma dhe më mirë. Si ka funksionuar administratat e ministrive të qeverisë shqiptare dhe asaj të Kosovës për marrëveshjet e caktuara kanë përgatitur kuadrin ligjor dhe kemi parë në shkrimin e marrëveshjeve përpara dy ditësh apo ka ekziston fryma mes dy qeverive dhe janë nënshkruar marrëveshjet dhe tashmë do të vijojë puna për konkretizimin e këtyre marrëveshjeve duke artuar kuadrin ligjor. Si funksionon? E kuptoj. Shkon do flas më konkretisht për Ministrinë e Ekonomisë. Po. Pasi me atë kam pasur më shumë. Mjafton që t'japim një shembull për ta kuptuar. Qartë, e kuptoj. Në fakt ka ekzistuar një dialog edhe marrëdhënie reciproke midis le të themi kolegëve të Ministrisë së Ekonomisë dhe atyre të ministrisë respektive në Kosovë, për sa I përket çështjeve të tregtisë dhe ekonomisë. Domethënë është diçka që ka ekzistuar më parë. Puna që është bërë gjatë këtij viti rezultoi në përgatitjen e këtyre dokumentave që kanë të bëjnë me unifikimin apo një reciproke apo referimin e standardeve ndërkombëtare për sa I përket rregullave teknike, standardeve, certifikimeve, po kështu edhe për ngritjen e grupeve punës
të cilat do të bëjnë të mundur eliminim e këtyre barierave. Pra, kjo është një punë e bërë për para se të hidhej firma në dokumentet. Po, patjetër, do të thotë është një punë që për cilën është përkushtuar shumë energji, kohë, domethënë është investuar goxha shumë për të bërë të mundur përgatitjen dhe miratimin e këtyre dokumenteve. A ka çështje të tjera të cilat ka nevojë patjetër që të përmirësohen në marrëdhëniet ekonomike mes dy vendeve dhe që nuk menduan të realizoheshin kësaj radhe se boll në shkruan plënca për një mbledhje të tretë qeverie. E kuptoj. Nuk është thjesht çështja që tani shkoj se do të lëm diçka për herë dhe për herë tjetër që të kemi. Jo, po ndoshta nuk janë plotësuar as kushtet mes dy vendeve. Kjo është një në fakt le të themi bashkimi këtyre dy ekonomive, domosë ngritja një tregu të përbashkët në të cilin mallrat, shërbimet, kapitalet, njerëzit lëvizin lirshëm pas një pengesë, po kështu që kanë mundësi që dhe probleme midis tyre të zgjidhen nga ana administrative, domethënë që të mos ketë nevojë për një ministër shqiptar që sa herë që ka probleme për tregtin tik në Kosovë, apo në Kosovar dhe këtu. Kjo është një punë që kërkon kohë, kërkon edhe shumë përpjekje, në sensin që do të bëjë disa lloj ndërhyresh për të arritur këtë situatë. Të cilën e përshkova. Këto instrumente që u miratuan janë një pjesë e kësaj pune, kështu që puna gjeret akoma për të bërë. Në mënyrë që të krijohet kjo hapësirë e lirë midis dy vendeve. Tashi jemi në fund bisedës dhe unë do doja një mendim tëndin se më tutje se Arvardi nuk kemi ku shkojmë për të pyetur. Nëse të bëjë një përkufizim sa ekonomisë tonë shqiptare për momentin. Për vetë se brisht. Po, çfarë ekonomie është kjo jona? Është kjo një ekonomi që ka potenciale dhe që presim të zhvillohet? Apo është një ekonomi që ka që ka kapacitetin, nuk mund të shkoj më tutje në gënd vështrimin tënë? Qo, si akademik, unë do thosha që pavarësisht vështërsive që ne mund ndjejmë për ditë, në jetën e tonë të përditshme, në ekonomia shqiptare është një ekonomi në zhvillim. Dhe si e tillë ka jo thjesht potencialin, po ka dhe detyrimin që të zhvillohet më tepër, ka dhe detyrimin që të jetë një aktor i rëndësishëm dhe aktiv në si në dinamikën globale për sa i përket tregtisë, po kështu edhe në dinamikën rajonale. Domethënë deri tani Shqipëria ka bërë një punë të lavdërueshme për sa i përket angazhimit rajonal, po kështu edhe në kontekstin europian, por që ngjeret akoma punë për të stimuluar aktorët e brendshëm, bizneset, shoqërinë civile, po kështu do të mbështetur edhe nga administrata për të bërë vetëm për. Vetëm fasonët dhe hotline-et fuqizohen. Jo hotline-et, call center. Call center. Telefonat pra. Duket sikur vetëm këto janë dy pjesë që marrin njerëz në punë, sikur kanë ende fuqi potenciale për të zhvilluar. Ka fusha të tjera kjo ekonomia jonë ku mund të zhvillohen, po ne nuk identifikojmë dot ose ka në fakt dhe është duke punuar fort për të identifikuar dhe për të bërë të mundur ngritjen e kushteve që disa industri të caktuar që kanë të bëjnë me teknologjitë e mesme, me mbledhjen e makinarive, të janë të afta që të janë konkurruese në tregjet globale. Domethënë Ministria e Ekonomisë është duke punuar për ngritjen e disa zonave ekonomike të cilat do krijojnë kushtet lehtësuese për bizneset që do operojnë në to në mënyrë që ato të konkurrojnë në skenën globale. Dhe një pyetje të fundit, ju përmendët pak më lart që ne jemi një ekonomi në zhvillim, por a e kemi kuptuar ne se cilët janë rrugët që na çojnë drejt zhvillimit dhe e kemi vendosur theksin tek ato, tek bujësia, tek turizmi, a e kemi parë turizmin si një mundësi potencial real nga i cili mund të fitojmë? Jo, faleminderit për pyetjen. Turizmi është parë gjithmonë nga si një nga burimet e zhvillimit. Domethënë është gjithmonë një, le të themi, elefant në dhomë, që është aty të gjithë e dinë që turizmi është një sektor që duhet forcohet, që ka shans për cilët më shumë të ardhura për le të themi qytetarët e vendit. Domon turizmi është gjithmonë aty. Pyetja është që çfarë duhet të bëjmë më tepër se turizmi, se turizmi është thjesht një nga sektorët. Por që po jo i shfrytzuar siç duhet. Eksakt, ashtu është, domethënë që ka ngelet akoma gjithmonë shumë për të bërë, domon ne jemi koshient që domon ka akoma shumë për të bërë në këtë fushë në mënyrë që të cilë turizmi në një standard ndërkombëtar. Por që turizmi është thjesht një aktor në këtë sens, ka shumë fusha të tjera drejtime në të cilët Shqipëria mund të zhvillohet. Domethënë kryesisht do që kanë të bëjnë me le të themi këto industritë e reja, që industritë që përdorin teknologji le të themi të mesme apo të lartë, ndoshta kjo e fundit mund të ishte kështu aspiruese, mund të kërkojë kohë. Mund të kërkojë kohë sepse duhet edhe përgatitje njerëzve, duhet krijojnë kushtet në të cilën këto industri të shkojnë. Ato teknologjive të mesme do kanë vetë se edhe njerëzit nuk janë. Do, po nuk është e pamundur. Jo, dakor. Kur e kam bërë vendet tjera. Gjithsesi ne të falenderojmë, ishte një bisedë mjaft e falenderoj për mua. Për të mbarë.